Ata domnul Meta, me mënyrën se si e ndërton PR-in e vet të përditshmërisë së tij, ka me elektoratin e vet, ka me njerëzit të cilët ai pret që t'i japin mbështetje politike në zgjedhjet e ardhshme. Ndërsa në raport me SPAK-un, nuk kam parë që të ketë ndonjë tepri nga SPAK-u në çështjet e hetimit. Unë është shumë mirë, siç e thanë kolegët përpara, që SPAK-u t'i marrë me radhë që të gjithë ata ndaj të cilëve ka akuza ose ka dyshime në lidhje me çështje të ndryshme që kanë bënë me korrupsionin, me bashkëpunimin me krimin organizuar, apo me fshehjet pasurisë, e gjërat e tilla të cilat janë vepra penale të gjykuar nga SPAK. Ajo që është pastaj, më duket se SPAK-u po i kushton pak si shumë vëmendje të qenit të pasurit një protokoll politikisht korrekt. Pra po tendojnë të balancuar me kahet politike. Po shumë që i kushtojnë shumë vëmendje balancimit. Pikërisht, i kushtojnë shumë vëmendje balancimit të figurave politike që shkojnë në oborrin e SPAK-ut, që kalojnë në oborrin e SPAK-ut dhe hynë në ambientin e tij. Zotineza, çfarë nëse nuk po tentojnë thjesht të jenë të balancuar, por palët në mënyrë të balancuar kanë abuzuar në vitet? Nuk e kanë të nevojshme, së pari nuk e kanë të nevojshme, nëse balancimi në abuzim është. Jo, po ju pyes nëse nuk është qëllim në vetë, ndoshta nuk është qëllim real në vetë. Unë mendoj se deri diku na ka lënë të kuptojmë se e kanë edhe qëllim vetveten, kuptimin për të krijuar idenë se janë të paanshëm. SPAK-u nuk e ka nevojë të krijojë këtë ide tek qytetarët për të rritur besueshmërinë ndaj institucionit. SPAK-u e ka të nevojshme që të jetë korrekt në procedurën ndaj gjithë zyrtarëve që thret atje. Që do të thotë se ju jeni i bindur që kanë kthyer në qëllim më vet. Nuk jam i bindur, por shoh një sforcim për të qenë për të ndërtuar paralele, për të hequr paralele të tilla gjatë ditës, ku zyrtarët e opozitës apo zyrtarët e qeverisë shkojnë në një farë në një baraz pesh, domethënë tek oborri i SPAK-ut. Kjo nuk është e nevojshme, nuk kam nevojë unë të ma krijoj këtë bindje së SPAK-u ose unë të ndërtoj një bindje për SPAK-un se është i pavarur, duke parë se merr nga të gjitha palët e qeverisjes. Megjithatë, në rastin konkret, meqense sot kishim nënën e një politikane të nivelit të lartë, pra politikane kalibre në këtë rast do të mund ta quaj për shkak të funksioneve që ka mbajtur. Flitet për një lobim 700.000 eurosh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe për një ndërhyrje estetike në një klinik private që bën objekt hetimi nga SPAK për dy akuza. Korrupsion dhe fshehje pasurie. Do të tonë deri në fund. Në normal ne presim presidenti është për të shënuar se është rasti i parë që ne. Presidenti është për të shënuar. Dhe SPAK-u në fakt ka arritur të ndërtoj precedente të tilla, domethënë qoftë me thirrjen e njerëzve të familjes, por qoftë edhe me ndërhyrjen ose me hetimin e vendimarrjes institucioneve kolegjale. Edhe institucionet kolegjale nuk janë hetuar ndonjëherë. Bile përkundrazi, vendimarrja e institucioneve kolegjale ka qenë imunizuar përballë prokurorisë dhe institucioneve tjera të drejtësisë. Kurse tani për shembull me hetimin e Arben Ametajt, prokurori Dumani përgjatë gjithë hetimit, procesit të hetimit ka atakuar vendimarrje kolegjale. Ça do të thotë se ndërhyrja ose atakimi i vendimarrjeve kolegjale, qoftë të qeverisë, komparasysh edhe aktet normative të qeverisë që pastaj shkojnë të votohen në parlament, por qoftë edhe të bordeve të ndryshme, janë shumë të rëndësishme të jetohen sepse pikërisht aty prodhohet korrupsioni i madh. Pikërisht aty bëhet deformimi i qarkullimit të drejtë të parasë. Domthonë, kjo aty përkthehet paraja taksave që është një para e ndershme kthehet në një para korrupsioni. Sutilezaj, konfigurimi në këtë kontekst shoh edhe thirrjen e familjarëve të zonjës Kryemadhi për të siguruar dhe për të shkuar të hetimeve gjithnjëherë me thellë në derisa në këtë rast nuk është çështje vullneti, derisa të zbardhë çështje detyrimi. Derisa ata të kenë një përgjigje të një përgjigje që të jetë e besueshme qoftë për